Pri është fakti që ne kemi diskutuar dhe diskutojmë. Në vendet e Amerikës Latine ka 3.000 dhe 4.000 qytetarë shqiptarë, të cilët janë bërë violinë e parë përsa i përket trafikut të narkotikëve. 3 dhe 4.000. Qytetarë shqiptarë në Amerikën. Shqiptarë që janë në vendet e Amerikës Latine që merren pothuajse drejt për drejt me trafikun e narkotikës. Dhe për këtë arsye, mendoj që DEA do jetë në Shqipëri për të mbledhur informacionin dhe për të koordinuar me degën e DEA së saj që ka në Amerikën Latine, në Ekuador apo në Kolumbi. Dhe të gjitha për pjesën shqiptare. Për pjesën e shqiptarëve, të cilët shpesh herë organet ligjzbatuese shqiptare nuk kanë asnjë DNI sepse janë njerëz që mund të jenë larguar 20-30 vjet më parë në emigracion dhe kanë përfunduar në Ekuador. Dhe koordinimi që do bëjë DEA është për mbledhjen e informacionit, po themi, për sa i përket interesave të saj për të goditur dhe për të parandaluar trafikun e narkotikëve kryesisht në vendet e Amerikës Latine. Dhe shkëmbimi i këtyre informacioneve sigurisht që do të realizojë një pritshmëri për të ulur trafikun edhe në Shqipëri. Se kur flasim trafiku i lëndëve narkotike, nuk flasim vetëm për portin e Durrësit. Flasim për trafikantët që shkelin në Shqipëri. Flasim për trafikantët që nuk kanë shkelur asnjë në Shqipëri, po trafikojnë tonelata të tëra në vendet e Evropës Perëndimore. Për sa i përket asaj që thot avokat Beqiri, është e qartë që agjencitë ligjzbatuese amerikane i kanë të ndara detyrat e tyre. Po prandaj them. Do kemi një mund të kemi një zyrë përfaqësimi të FBI-s për problemet që mund të vinë këtu. Po do jo përplasen asaj, ajo po i morë do të kanalizohet, ti je i bindur.